naar Canet Blue. Dmitry Sherbina, Ukraine. PES Fitore, 0 Barazime, 0 Humbie. 24 vjeçar, 1,83 m. Kalindër në Kherson të Ukrainës, 70.4 kg. Dhe në kadrin e kuq, vjen nga Kosova, Venar Hasiraj, 3 fitore, 0 humbje, 0 barazime. Lindur dhe rezident në Gjakov, 69.9 kg. Refer në ringë, Sajmir Pirja, 6 rande me 3 minuta, Super Welter, 69.9 kg. Përkandidet filloi pra ndeshja e radhës, pra është ajo e kategorisë së peshës deri në 69.9 kg, kategoria e peshës super welter. Me kostumin kuqezi është kosovari Venar Hasiraj, ndërsa me kostumin e zi me shirita të bardhë është boksieri nga Ukraina Sherbina. Është ndeshje me 6 raunde me 3 minuta, ka filluar që në momentet e para në sulm, nga kërkojnë të dy të marrë inisiativën të ofqaset fillimit, janë në të dy boksier pa asë një humbje, 5 fitore Ukrajinasi, 3 Kosovari, paka shumë me lartësi të njëjt, ndoshta në letra dukeshin si kur kishin diferencë, por Hasiraj është paka shumë me të njëtin në distancë. Përpiqen në qënë filim të marrë inisiativën, herë duket si kur do punoj më mirë njëri, dhe herë tjetëri, por jo, ka një balansim të qaset fillim, kur ka kaluar se minuta e pare luftimit, asnjë lloj supremacia nga njëri tjetër, veprime spontane në qëndër të ringut, duke dashur të marrin paka shumë pikë. Një tërheqje e Hasirajt, Kosovari, ja një dyshe, e pastaj vapron me një treshe, më pas Sherbina. A një veprimi bukur i Kosovarit Hasiraj, përpiqet ai tashmë, duket sikur ka dhënë një apo dy goditje të pastra në këto çaste. Përsëri sulmon ai, kundër përgjigjet të Sherbina, një luftimi të dyve në këto çaste. Theksohet që duket si ku ka një bara speshë në këtë qastë të filimit, herë në inisiativën e merë Kosovari dhe herë kalon të kë boksieri nga Ukraina. Të tënë që Ukraina është një vënd që ka një boksë me të vërtet të zhvilluar, ka 2-3 kampiona bote aktual që janë në në fazën më të lartë të boksimit të mësajt, duke përjashtuar dy legendarët të vlezit Kliqko, por vazhdon të ketë dominancë në shumë pesha të boksit profesionist. Janë sekondat e fundit dhe raundit të parë, diçka gadhje dhe mbyllet të kjo raundit parë. Theksojmë, ashtu si që mendoja, ka një baraspeshë të dukshme në veprimet të paktën e ti randit. Gjithmonë në këndët e tyre është Hajdar Thaqi i
Kosovës të njerë në këndin e saj bashkë me Albisorën, ndërsa Bojko Evgeni është trajneri I Ukrainasit. Përgatitet filloi raundi I dytë I luftimit I përballjes pra është dhënë komanda nga Pirja Refernering një dyshe e një goditje drejtë që në fillim me e djathtë e Kosovarit Nësa lëvizje më shumë me trup, qikoni majtas, djatas, kërcime të Ukrajinasit, I cili ja një dyshe e ti, kërkon afrohet me hap dhe sulmon. Tani ka tentuar një godit e posht, por u këtër përgjigjur. Një pashton tjetë me I saktë herëherë Ukrajinasit, por ashtu si shtashtë në fillim, edhe Kosovari ka një luftim të bukur. Është një ndeshje e vështirë për ta vlerësuar me pik, për arsye se gjatë gjithë kohës ka veprime të njëjta herë duket një supremacie lehtë nga Ukrainësi dhe herë tjetri janë gjyqtarë anësorë të cilët duhet numërojnë me vëmendje të madhe për të parë këtë ndeshje kaq të vështirë për të në planin e zhvillimit të saj, në planin e matjeve të gjuajtjeve të sakta. Arsye se me një shikim të pak e shumë të letë, duket sikur janë të barabartë. Në tonë një goditje poshtë të Aziraj, me tapë, e ndërkohë shkëmbjojnë të dy goditje, e janë një treshe e Ukrajinasit të Shërbina. Vazhdonë më arrejt të Shërbina tashme, një gjysëm lidhje, për pak sekondaj një klinç, tashme I pari klinç, I pa kokullur Ukrajinasi. Njëri, nëse kjo ndeshje nuk, asë njëri nga këta boksierë, nuk ka asë një humbi, asë një parazim, sot pa dyshim, do të ketë njëri prej tyre do të shioj o humbjen, ose të dy barazimin. Ajo që ka rëndësi është kush do të mbajë të pastër kolonën e fitoreve. Ka akoma edhe shumë luft për të bërë, sulmon më shumë Ukrajinasi, I cili lufton mirë me këto pastër. Të thënë të ndëruar të shikues që është një ndeshje ku balë parasohen, paraqiten në dy luftëtarë të barabartë. Është për të theksuar që ndryshe nga ndeshjet që ndodhën një javë më parë në Shkodër, ku po thuaj se gjitha ndeshjet përfunduan me nokaut, u duk si kur dhe këtu dhe të përfundon të njëte gjë e tjilë, sepse në dy ndeshjet e para përfunduan me nokaut në raundën e parë. Por nuk do dhe këshu në ndeshjet e tjera, ne pamë dy luftime kyë dhe aji që pamë pak më parë, ku ndeshjet përfunduan me kotë të plotë, dhe duke si kur dhe kjo dhe të shkoj drejtë saj, kanë përfunduar dy raunde dhe përgatitet të filloj I treti, pra jemi në pushimin e saj. Buk. Kjo është pamja parë, një ambient plot e për plot në pëthuaj se në tribunën qëndrore të Palatit Sportit Aslan në Rusi, një event shumë I rëndësishëm kjo organizuar nga Unioni Boksit Shqiptar, shoqata e vetme që ka ekskluzivitetin e zhvillimit të boksit profesionist të në Shqipëri. Raundi 3, me 6 raunde është luftimi, ka filluar përsëri njësoj, sulmon më shumë Ukrajina, si lëviz më shumë në ring, dërsa më I qetë dhe përpiqet të menaxhoj sulmet e kundërshtarit dhe pse jo edhe të kundërveproj boksieri Kosovar, dhe tashmë është ai
me kostumin e kuq me zez është kosovari Aziraj dhe me kostumin e zi është Ukraina si Sherbina. Ja tashmë janë hapur, ka goditje herë njëri dhe herë tjetri, shikoni, radhën e ka tidhim Ukraina si kundër përgjigjet kosovari, një është klinqë ky i paka shumë i gjatë, këshillohet nga arbitri Pirja, ja tenton në Aziraj, përsëri nga djatha ti e drejt, me një kundër përgjigje e Sherbina, dhe përsëri në një klinç me këto lloj goditje, që janë kota, vazhdon një klinç i gjatë, përpiqen të dytë godasin me ansore, por shmangen ato. Duket herë Kosovari kalon si boksier i kraut të majtën, ndron kraun. Tashmë është ai diat. Ku piqe. Ja është, ka marrë një goditje. Tentoi një goditje me hap, madje nga larg, por nuk ja arriti dot qëllimit. Hazira i Kosovës. Tashmë është Sherbina që godit një boksier me të vërtetë me një pagash të mirë teknik dhe taktik, punon mirë, i kombinuar, i saktë në goditjet e tij, qoftë në trup, qoftë në kokë. E vetmja moment që ja prish disi i Aleksandër janë do lloj kliçkas, kliçës që lidhen kryesisht në raundin e tretë, pra që kanë filluar në këtë raund të gjata. Tashmë lëvizin shumë me këmbë, ja një kombinacion i Sherbinas, përshtyve është aji në të qasë që godit më shumë, dhe kur duen edhe rënë tokë për momentin e kongës. Janë në momente pra nga pushimi i raundit të katërt dhe përgatitet të filloj raundit tjetër, këtu jemi në këndin e Azirët, Hajdar dhe Thaqi i e udhëzimet boksierit të ti, e këtu jemi në këndin e Ukrajinësit. Aji? Donë të jetë të paka shumë një ta gjë, është një boksier i cili flasë gjithmonë për Ukrajina si Dimitri Sherbina, një boksier shumë i pregatitur, i kategorisë super welter, më ndua që da kështë letë boksier i Kosovarve në Razira, i boksier i ri me shumë eksperiencë, me shumë dinamizëm, nuk mund të flasim për eksperiencë, vetëm tre ndeshje ka, por për balti, pa dyshim, ka një boksier mjaft të përgatitur, i cili duket se ka ardhur në Shqipëri, jo për vizit, por për të fituar ndeshjen dhe për të kaluar në ndeshjen e tij, në fitoren e tij të gjashtë. Por të presim, kemi akoma dhe dy raunde, jemi në raundin e pestë. Ka një rëshqitje më shumë. E gjithka tashmë
duket se fletë më shumë për boksierin nga Ukraina, i cili dominon. Kërkonin pa dyshim një fitore të Kosovarit, por shikoj se ka të vështirë, ka një kundërshtar shumë të fortë. Kjo është tipike një ndeshje e cila na tregon që jo gjithmonë fitojnë vendasit, ashtu siç ndodhi edhe në ndeshjen më parë, në fitoren e boksierit të para këtij, Igor Lazarov, që fitoi kundërshtari i tij me split decision, me vendim të ngushtë. Vazhdon të dominancë pra e boksierit nga Ukraina, është aji që ja dominon një majdhe ti, përka përtuve se ka më shumë pikë, kërere duke dashur të këndështoj, duke dashur të jap goditje, boksieri Kosovar merë goditje, shka ja ka bërë të vështirë luftën ati. Jemi në roundin, ka është përfunduar 4 roundet e këti luftimi dhe do të zhvillon dhe 2 të tjerë është një ndeshje me 6 raunde. Mbidhi pas të pestit. Mbidhi mas të pestit. Mbidhi pikët pas të pestit që shënë është vetëm 6. Gjithë një pushimi i raundit të dytë, të raundit të 4, pra pushimi edhe një pushim basi, do t'jeti pesti, dhe që ka arritur raundin e 5 të saj, me kostumin e zi Dmitri Shervina nga Ukraina dhe me kostumin kuq dhe të zez, me ngjyrat e flamurit të kombëtar shqiptar, pra është Kosovari nga Gjakova Venhar Aziraj. 3 luftra ka zhvilluar brënda këti viti, kjo është e 4. Pa dyshim që edhe kjo ram duket sigur po shkon në të njëjtën mënyrë, u duk sikur do kishte një baraspesh. E ja moment i pari, moment i bukur, është një shkëndi dhe u duk sikur do të merrte një knockdown, ka parë një goditje të saktë nga ana e Kosovarit Aziraj, por ishte vetëm një brullit i gjetë disi disekuilibruar ukrainse Shervina dhe më pasë çdo gjë është përsëri siç ishte. Është ai që e kërkon luftën si thash. Ja, godasin herë njëri dhe erdhi edhe, por më duket se në të gjitha pikpamjet tash vi në këtë round të 34 është diferenca e dukshme. Jemi në raundin e 5 tashmë. Ja, a e godet poshtë, duke u duke sigur dhe godiste dhe përsëri ishte më. Duhet t'i api një goditë të drejtë sak, sepse shpesh e erë kundështari, por me sa duke të e kanë lëndi si forçat dhe Venhar Aziraj duke në shënja lodhje të ka i pregatitja fizike është një faktor shumë i rëndësishëm i sportit të boksit dhe vazhdon jetë aji predominus. Goni se sa gjënde vështirë tashmë në litartë.
Ka një lloj goditje të dukshme e cila vonohet shumë, a kërthen dorën brapa sikur merr vrull, e çka e bën shumë të lezhshme goditën e tij të Hazirat. Ja përsëri një goditje Salla me zipret në një goditje të tij, janë shumë të ralla kashi goditjeve të kundërshtarit. Kanë përfunduar dhe kjo raundi 5. Raundi 6 dhe i fundit pra, gjithmonë në palatin e sportit Astan Rusi, në të cilën po zhvillohet kjo gara Boxing Revolution, me disa ndeshje të boksit profesionist, me boksier nga vendet të ndryshme të kontinentit, ku po shpalosin vlerat më të mira të sportit boksit në këtë ndeshje të radhës. Ndeshja e 5 e programit të ndeshjeve profesioniste. Dominancë pra e boksirit të Shverbina, gjithsesi ka pak veprime, ndërko si shtash që duken disa shënja lodhje të këtë dy boksirit, pak e shumë në të njëti njëti, por mundohet të menagjoj deri tani fitoren, apo më mirë rezultatin arritur, ishte më shumë një rëshqitje, nuk ishte knockdown, nuk numëroj arbitri, dhe vetëm menaxhon luftën, shikoni se si lëviz me këmbë për të shmangur dhe sulmon boksieri nga Ukraina. E ka kthyer disi shpinën. Janë njërë në minutën e fundit të këtaj ndeshje, ku e pam një goditje të saktë të boksierit kosovar, ndaluar për një qas të luftën, po avashton. Është një ndeshje organizuar pra si shtash nga Federata e Boksit të Profesionistë, Unioni Boksit Shqiptar, që ka drejtën ekskluzive që të zhvillim veprimtarive të saj në boks, ka zhvilluar disa aktivitete. Ky është i nënti që zhvillon ajo në drejtimin e saj, që nga formimi i saj në nëntor të vitit 2018, ka zhvilluar dy ndeshje gjatë dhjetorit vitit 18 dhe 6 dhe 7 takime, ky është i 7-ti gjatë vitit 2019. Kjo është pra pak a shumë bilanci, është mbyllur siç e shikoni dhe kjo luftë këtu në ka
5. E do të zhvillohet pas përfundimit të kësaj ndeshje një kohë periud pushimi, një 5 minuta pushim për të rifilluar programin e ndeshjeve të tjera që do të vazhdojmë sundani nga ne të nderuar të rishikues. Gjithmonë jemi në ndjekje të këtyre takimeve të boksit në një transmitim pay-per-view për të gjithë amatorët e sportit të boksit. E ndërkohë presim rezultatin final të kësaj ndeshje, pra jemi gjithmonë në pritje të rezultatit. Në kohë të plotë kjo ndeshje prej 6 raundesh, vendimi i 3 gjyqtarëve anësor është ky. Gjyqtari parë 54-57, gjyqtari dytë 55-60 dhe gjyqtari tretë 57-57. Pra, me majority decision ose vendim shumice është shpallur fitues Dmitri Sherbina, Ukrainë. Vjeta po për, sa pushim?